Përshëndetje, Minister. Përshëndetje. A mund na tregoni pak më në detaje se si shkoi ky takim, si ju priti sekretari i përgjithshëm? Kisha një takim jashtëzakonisht të mirë me sekretarin e përgjithshëm, me zotin Ban Ki-moon, dhe informova për zhvillimet e fundit në Republikën e Kosovës, për situatën në veri të Kosovës dhe për qëndrimin e qeverisë së Republikës së Kosovës që në tërë territorin e Republikës së Kosovës, duke përfshirë edhe të dy pikat kufitare 1 dhe 31, të ketë sundim të ligjit dhe të ketë zbatim të kushtetutës së Republikës së Kosovës, dhe ka një mirëkuptim të plot nga ana e sekretarit të përgjithshëm të OKB-s për paqe, siguri dhe stabilitet në Republikën e Kosovës. Mirë, në këtë takim unë bëra përpjekje që ta informoj sekretarin që kjo se çfarë po ndodh ditëve të fundit ku është djeg një pikë kufitare nga strukturat paralele dhe direkt nga qeveria e Serbisë, nuk duhet të shihet vetëm nga perspektiva e pikës kufitare dhe pikës doganore, por duhet të shihet si një ndërhyrje e shtetit serb brenda territorit të Republikës së Kosovës, si shkelet të sovranitetit të Republikës së Kosovës, dhe është pjesë e një agende e cila është promovuar që 6 muaj nga presidenti Tadić dhe nga zyrtarët e tjerë të qeverisë serbe, një agende e cila ka për qëllim agresion në Republikën e Kosovës dhe një agende e cila ka për qëllim që ta ndajë verën e Kosovës dhe ta inkorporojë këtë pjesë të ndarë të verit të Kosovës në Serbi. Dhe përpjekja ime ka qenë që zhvillimet e fundit të interpretohen nga një perspektivë më gjerë dhe të mos shihen vetëm si një situatë e cila është kriju në kufi. Ju takuat me sekretarin e përgjithshëm një ditë pasi edhe ministri i jashtëm serb Vuk Jeremić u takua me të, në bazë të asaj që tha në deklaratën e tij Vuk Jeremić, u prit mirë dhe u lavdrua deklarata e Tadićit. A u përmend tek ju rezoluta 1244 dhe çka u tha për ndërhyrjen e Policisë Speciale të Kosovës në veri, për kthimin, për mbrojtjen e integritetit territorial? Republika e Kosovës është një shtet i pavarur, sovran, i njohur nga 77 shtete që janë anëtarë të OKB-s, dhe në qëndrimet e tija edhe sekretari i përgjithshëm e reflekton qëndrimin që kanë këto shtete ndaj Republikës Kosovës. Prandaj dhe përpjekja e ime ka qenë që ai të informohet detajshëm për zhvillimet në Republikën e Kosovës, para se si vendimi i qeverisë që të respektohen masat e reciprocitetit dhe implementimi i vendimit të qeverisë përmes vendosjes së policisë kufitare dhe vendosjes së doganerëve është diçka që është në përputhje plot me pakun atisarit dhe me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Prandaj dhe unë kam bërë përpjekje që ta informoj për pozicionin ton dhe kuptohet që në takimet të tilla nuk reflektohet se për çfarë ka biseduar ai me të tjerët, dhe mas pak të tjerët kanë të drejtë që të flasin në emër të Republikës së Kosovës. Qëndrimi im ka qenë që përderisa Prishtina nuk synon që t'ja kontrollojë diku jetën në Beograd, edhe Beogradi duhet të ndërpres përpjekjen e tij që ta kontrollon jetën brenda Kosovës, dhe për rastësi serbët lokal gjatë tyre 20 viteve të fundit janë përdorur çdo herë si instrument në mbrojtjes së tyre që të ndërhyhet në gjitha shtetet e rajonit. Këto 20 vite të fundit të shkapërderë dhe se ish Jugosllavisë në emër të mbrojtjes së serbëve lokal, Serbia ka ndërhyrë edhe në Kroaci, edhe në Bosnjë, ka ndërhyrë edhe në Republikën e Kosovës. Prandaj kufit në rajon janë një herë përgjithmonë të përmbyllur, integriteti territorial i vendeve është temë e përmbyllur dhe rajoni duhet të ketë një perspektivë evropiane dhe është qëndrim i qeverisë së Republikës së Kosovës që përmes të dialogut i cili facilitohet nga Bashkimi Evropian të zgjidhmi të gjitha diferencat për çështje praktike, teknike dhe ne jemi të gatshëm që ta vazhdojmë dialogun, sikurse kemi punuar deri më tash, por nuk do të pranojmë asnjë ndërhyrje
nuk do të pranojmë asnjë agent të agresionit brenda territorit të Republikës Kosovës dhe nuk do të pranojmë asnjëherë në asnjë formë që dikush ta ndajë një pjesë të territorit të Republikës së Kosovës, që është pjesë e një shtetit sovran dhe të pavarur, dhe një pjesë e një shtetit i cili është i njohur nga 7 shtete që janë anëtarë të OKB-s. Po kthehemi te dita e djeshme, pra një ditë më parë ju takuat edhe me kryetarin e Këshillit të Sigurimit. Si u pritën ata dhe a mos bën presion edhe a u përmendën juve rezolutën 1244 me që është rezolut e Këshillit të Sigurimit, a mos deshin t'u limitojnë kompetencat organeve kompetente të Kosovës që ta shtrinë integritetin territorial në tërë territorin e Kosovës? Rezoluta 1244 nuk është përmendur në një takim të tillë, po dhe sipas rezolutës 1244, Republika Kosovës është një zonë e përbashkët doganore, dhe sipas rezolutës 1244 edhe çështja e vulës doganore është çështje e zgjidhur dhe është çështje të cilën atë botë përfaqësuesi special i sekretarit përgjithshëm zoti Zanjer ja ka komunikuar direkt edhe qeverisë së Serbisë që çështja e vulës doganore dhe doganave edhe për OKB-n është çështje e zgjidhur. Po bisedimet që kanë mbetur në gjysmë, a do të vazhdojnë, sa ndikon kjo situatë e krijuar ditëve të fundit në Mitrovica, sa ndikon që ndërpritën bisedimet apo të vazhdojnë? Republika Kosovës është përkushtuar për paqe, për siguri dhe stabilitet në rajon. Ne jemi shumë vendosur që të kemi relacione të mira me të gjitha vendet e rajonit. Ne jemi shumë vendosur që të ndërtojmë relacione normale edhe me Republikën e Serbisë. Ne nuk do ta pranojmë asnjëherë politikën e dominimit të një kombi ndaj kombeve tjera. Kjo periudhë i takon të kaluarës dhe ne mendojmë që dialogu është një instrument i cili do të kontribon që zgjidhen problemet praktike, teknike. Gjatë javës së ardhshme zoti Kuper do të vijë në Prishtinë dhe ne do të shohim se cila do të jetë agjenda e tij, cila do të jenë propozimet e tij se si të shkohet përpara. Dhe qeveria e Kosovës mbetet e përkushtuar që përmes dialogut të zgjidhë gjitha problemet të cilat janë në interes të qytetarëve të dy vendeve tona dhe të cilat janë interes edhe të qytetarëve të Republikës Kosovës dhe qytetarëve të vendeve tjera të rajonit. Mirë po, në asnjë formë ne nuk jemi të interesuar që dikush përmes tensionimit të gjendjes politike, përmes manipulimit të qytetarëve serb, përmes ndërhyrjes shtetërore, me që në Evropë nuk ka asnjë vend që një vend i dytë synon ta ushtron sovranitetin brenda një vendi tjetër sovran. Ne nuk do të pranojmë gjëra të tilla dhe këtu si qeveri e Kosovës jemi shumë vendosur dhe nuk do të lëvizmi nga një pozicion i tillë në asnjë formë dhe asnjëherë. Deklarata e sotshme e EULEX-it ishte kundër veprimet që ka marrë kohëve të fundit qeveria e Kosovës për shtrirjen e integritetit territorial të Kosovës dhe për ruajtjen e sovranitetit. Pra ata shpallën të paligjshme. Dikur Ministria e Jashtme deklaroi se jemi kundër UNMIK-ut e i ka dalur Rafati. Po si mendon për EULEX-in, a mund të ketë ndonjë qendrim zyrtar nga qeveria e Kosovës edhe për EULEX-in apo duhet të përmirësohen marrëdhëniet me ta dhe se këtu është një reagim shumë i ashpër të EULEX-it duke shpallur paligjshme veprimin e njësive speciale të Kosovës? Unë nuk kam rritë që ta shoh një deklaratë të tillë të EULEX-it, me që kam u thudje tërditën dhe përderisa nuk kam një tekst origjinal të kësaj deklarate, mendoj që është mënyra më e mirë që të përmbahem, po një gjë mund të them që EULEX-i është një partner i fuqishëm i Republikës Kosovës, është një partner i fuqishëm i qeverisë së Republikës Kosovës dhe në rruga jonë evropiane nënkupton që ne duhet të kemi edhe një bashkëpunim shumë të mirë edhe me EULEX-in. Po nuk do të ketë ndikim në qëndrimin përfundimtar që ka marrë qeveria e Kosovës për ruajtjen e integritetit territorial? Qeveria e Republikës së Kosovës është përfaqësuese e një shtetit pavarur dhe sovran, përderisa EULEX-i e ka misionin e tij në përputhje me Pakun e Ahtisarit dhe në përputhje me atë që ta ndihmojë Republikën e Kosovës në sundimin e ligjit. Për neve është shumë kyç dhe është shumë vendimtare që në çdo formë të kemi bashkëpunim të mirë me gjitha institucionet partnerë relevante dhe për Republikën e Kosovës do të ishte
një qasje gabuar nëse partnerët tanë evropian për shkak të mos bashkëpunimit mirë me Euleksin mund ta shohin me dilema talmën tanë evropiane. Prandaj edhe është një qëndrim i qeverisë Republikës së Kosovës që Euleksi është partner, do të bashkëpunojmë ngushtë, ndërsa dallimet që mund të ekzistojnë në faza të caktuara janë dallimet që përshkruhen një moment të caktuar, po absolut dhe në asnjë formë vizionit tonë për një Kosovë europiane. Dhe si përfundim një mesazh për popullin e Kosovës atje, po edhe për situatën e krijuar atje si ministri i jashtëm, çfarë do t'ju thoshit shqiptarëve dhe të gjitha komuniteteve tjera në Kosovë? Cili është mesazhi juaj? Mesazhi im është që qytetarët e Kosovës do të jenë bindur që qeveria e Republikës së Kosovës do të mbrojë interesat dhe interesin shtetëror të Republikës së Kosovës në çdo formë, në çdo kusht dhe në çdo mënyrë, po të njëjtën kohë ne jem shumë të interesuar që Kosova të jetë një shtet qytetar, shumë etnik, i cili takon gjithëve. Prandaj edhe veprimet e qeverisë së Republikës së Kosovës në veri janë kanë të mirë edhe të serbëve lokal, të qetësisë, të paqes dhe zhvillimit ekonomik dhe të integrimit të tyre. Gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës duhet besojnë fuqishëm në Republikën e Kosovës dhe përkundër asaj që Republika e Kosovës gjatë këtyre ditëve të fundit kishte një sfidë të parë dhe të rëndë në shtetësinë e saj, kjo do të ekziston për herë dhe ne mbi të gjitha duhet jemi shumë unik për çështje të interesit shtetëror dhe çdo herë do të bëjmë përpjekje maksimale që energjitë më pozitive, dinamikën më të madhe ta investojmë në mbrojtje dhe në promovim të interesit shtetëror. Lindja e shtetit Kosovës ka qenë një lindje e vështirë. Formimi i këtij shtetit ka qenë një proces i rëndë, për cilën është sakrifikuar shumë, dhe procesi shndërtimit të cilën është Republika e Kosovës është një proces shumë i suksesshëm, mirë po ka të tillë të cilët synojnë që ta sfidojnë këtë shtetësi tonën dhe ne do të bëjmë përpjekje maksimale me të gjitha mjetet legjitime që ta mbrojmë dhe ta promovojmë atë. Faleminderit ministër dhe ju urojmë sukses. Faleminderit janë shumë.